that's his. What's in the... Oh, Professor Kasemi. Edukata seksuale je shumë keq. Po
Ele é basicamente chef, uma professora. É, qual é? Qual é a medida? O resto de vocês é fisicultura, sua mãe? O meu marido de mim, educada sexual, é este? Dhe fundi të respektume, si për të valinës, së të gjithë lokal. Respekt, respekt, respekt. Kjo është rrasë. Shumë mirë, ka të zemëmi, shumë mirë. Sele ne që kemi ardhë, u, jemi, erë, qunë, pastë. A do me të respektuar, profesor? Po jo, mërë, së është nevoja me më respektu. Po edukata seksuale nuk është kjo. Edukata seksuale është si ne të bëjmë seks të sigur. Ka të drejtë, profesori. Gjithmonë kam thënë, mos bëhas njerëzi për garde, mullare, ose prapa shpilë të gjatimozi. Po jo, për zoti Gjimi, edukata seksuale është të si ne të kuptojmë nga kuron njëri ju, nga vjen njëri ju. Nga vjen, prima profesor, nga kemi ardhme, ti, nga vjen ti. Une, nga lakra, nga lakra dola unë. Lakra ti, po bërpa e jote, profesor, nga ka ardhme. Babaj në prurin e lekën. E, mëpsus, mëpsus, o, gjyshot, nga marë gjyshot. E, gjyshin e kemi plenë një ma po shumë për qësi. Profesora, familia ju e pas kanë qinë vjetës boka sekë, dhe është kemi mësu edukat seksuajnë të zonë tine. Hajde se mu bëjme i bilatëve mozë.